Qytetarët që nuk kanë mundësi financiare për të përballuar asistencën ligjore mund të drejtohen qendrave të shërbimit të ndihmës juridike që ofrojnë falas të shërbim. Të mbështetura nga PNUD, Programi për Zhvillimin i Kombeve të Bashkuara, me fondet e qeverisë austriake, këto njësi janë specializuar për dhënjën e ndihmës juridike parësore përmes punonjësve me trajtim të posaçëm. Procedurat të gjitha në qendrën tonë janë falas, personat mund të paraqiten vetëm me një kartë identiteti dhe pastaj për çdo hap tjetër janë në ndihmën time, thjesht mund të ndihmoj vetëm në një vërtetim papunësie ose në librez kempin nëse janë kategori të veçanta. Nga janari në maj të këtij viti, 731 persona në nevojë përfituan shërbim juridik falas në 8 qendrat aktive në gjithë vendin. Ta apin gjysh këta, se s'ka më lek, u dorëzova. Jo s'keni gje... pagur asin lek, nga zyra, për zyra. Nga kjo, ajo, asin lek, për te i falenderoj. Mua më ndimon për dokumentacionin, më orientuon, më qenë të pakur syra, për çdo problem, në kohë reale, mund të qoj të kohë rekord. Problematikat e personave në nevoj janë nga më të ndryshmet. Kemi administruar 67 raste, të cilat problematikat kanë virjuar nga pjesa e problematika me njohjen e viteve të pensionit për përfitim të pensionit, duke qenë se kanë qenë pjesë e kooperativave bujqësore dhe nuk i njihen vitet e pensionit. Një problematik tjetër ka qenë përfituesit e ndihmës ekonomike, të cilët nuk kanë informacionin e duhur se si të arrin ta përfitojnë ndihmën ekonomike. Dhe një problematik tjetër madhore që mendoj që është për qytetin e Vlorës janë problemet me tokat. Për personat me pamundësi ekonomike, si të miturit, viktimat të dhunës në familje, viktimat e trafikimit të qenieve njerëzore, të moshuarit, fëmijët, personat me aftësi të kufizuar, gjithashtu edhe antarët e komunitetit Rom apo Egjiptian, si dhe komunitetit LGBTI. Ky qendër shërben më shumë për njerëzit që janë në nevojë, për njerëzit që janë në shtetet marginalizuara, për njerëzit që kanë që marrin ndihmë ekonomike, që janë me asistencë. Punonjësit e qendrave kanë vënë re një shtim të kërkesave që kërkojnë ndihmë ligjore për rastet e dhunës në familje. Sipas tyre, pandemia është një prej faktorëve që kanë ndikuar për këtë. Gratë që janë me urdhra mbrojtje. Është shtuar dhuna në familje gjatë kohës së pandemisë, se keni vënë re ju? Po, është shtuar, po, edhe ne kemi qenë të pranishëm dhe kemi trajtuar raste nga qendra jonë Ministrisë Ligjore Qytetare, sepse ka qenë në periudhën që ne kemi qenë tu pranë kësaj zyre, dhe kemi ushtruar dhe kemi ofruar dhe ndihmën juridike dytësore pranë gjykatës. Shtimi i rasteve të dhunës duket se sjell një efekt domino, pasi bashkë me të po rritet edhe numri i divorceve. Më shumë raste kemi pasur zgjidhje të martesës. Kjo ka ndodhur si nga pandemia, nga vështirësitë ekonomike, por edhe arsye të tjera që kanë çuar deri në zgjidhjen e martesës. Qendrat përpiqen të vinë në ndihmë qytetarëve, por në disa raste janë gjykata që bëhen pengesë. Gjithashtu, mund të themi që ndoshta kemi pasur disa probleme që do ishte mirë të ndanim në praktikë të ligjit. Ka qenë zbatimi i tij nga ana e pjesës së ndihmës dytësore që parashikohet për gjykatën. Për fitimin e ndihmës dytësore falas kemi pasur disa vonesa në marrjen e vendimeve nga ana e gjykatës në pranimin ose jo të ndihmës dytësore. Gjithashtu dhe një problem ka qenë pjesa e dhomës avokatisë, e cila deri tani nuk ka zbatuar pjesën e parimit të rotacionit. Gjithsesi ne kemi kontaktuar me drejtorinë për këtë problem, kemi folur në mënyrë zyrtare dhe shpresojmë që të arrim në zgjidhjen përfundimtare të këtyre problemeve. Që prej dhjetorit të vitit 2018 deri më sot, Programi për Zhvillim i Kombeve të Bashkuara ka mbështetur hapjen dhe funksionimin e pandërprerë të 8 qendrave. Ndërsa 2 vite më pas, nga dhjetori i vitit 2020, ato administrohen nga Drejtoria Ndihmës Juridike Falas para Ministrisë së Drejtësisë.